Telebingo shqiptare. Telebingo. 80.000 lekë të rinj ke fituar. Në muajin gusht do vazhdojë Telebingo. Po. Do ketë short, Po. do ketë çdo dy javë. Telebingo. 40.000 lekë të rinj dhe një tapet. C'était un phénomène, elle n'était pas humaine, le genre de femme qui change le plus grand délinquant en gentleman. Une beauté 9 milione 197 mijë. les mène en bateau. Po ti me kë je ti, zogu vogël? Me Gjermania. Impressionné à devenir son préféré sans savoir qu'elle les mène en bateau. Telebingo. 40.000 lekë për ty. Telebingo. 50.000 lekë për ty. Telebingo. Bravo! 20.000 lekë dhe 2 orë slot. Faleminderit Telebingo.